Jemi live, jemi live dhe jemi gjallë që do të thotë përgjithsisht për kthimi jemi live miq të dashur jemi sigurisht në Intovëllin Radio 105.7 patjetër që vazhdon të jetë aktive dhe e vlefshme 0692924646 por kemi një diskutim që në parim duket shumë serioz por po të kemi parasysh historinë e Shqipërisë nuk e kemi marr kurrë aq seriozisht sa ç'duhet ekonominë vendit tonë edhe pse Clintoni i ndjeri edhe pse është akoma gjallë dhe mirë thoshte është ekonomia mor budalla po jo merreshin gjithë me Levinski jo po pse Levinski kshu e Levinski është ekonomia po hajde mbushi mendjen njerëzve megjithatë para se të, të, të kaloj te prezantimi i të ftuarit i mastermindit që kemi sot në studio miqtë dashur këtë mesazh në hënës dua të shoh me vëmendje Mirë Flavio, talenti im është imitimi, sidomos do mos ty të qaj fare. Sa po të mbarëm me profesorin, do flasim pak bashkë. Hëna, ndërkohë, mi që është në studio, mirë pritin me duartë rëkiti nga doj që po në ndishtëni. Selamit Gjepa, mirë mëgjes, mirë mëgjes. Profesor, si e një ju? mirë. Kështu në formë duke në? Jemi duke dhe në mësim, nga mëgjesi dhe në darkë. Jemi me për ta rrugullakos agent... mua. Yes, Ai <laughs> s'ke faj edhe. Jemi me axhent të plot mosim dhënia. Kur i ndodhe profesor, imagjinon vetë që punojmë deri në orën <laughs> Profesor, ju kemi viftuar për një arsye dhe për një pyetje të thjeshtë, duket sikur është një akuzë vetëm nga mazhranca, po ka një farë reflektimi, po kanë turp operatorët ekonomikë dhe turistik që ta shprehin sepse duket sikur mbajnë kahe politike, por çështja është edhe pyetja është e thjeshtë dhe thelpsore. Kriza politike, a sjell krizë ekonomike? Nuk ka asnjë dyshim që uh do shta këte ka thënë një personaj që shumë interesant, Lenini, që ekonomia është prej koncentruar e politikës, por kjo është një shprej shumë e vërtet. Lenini që mund të fakt, i kesh, po, po, po interesant dhe është atë po duash. Atë të dhe me dhëmë, pra, që personajë nuk është interesant, por shprej është kresisht e vërtet, që ka një lidhje, një korelacion jashtë da fort midis ekonomisë dhe politikës. Psh. Në analist fundit, në analist fundit ajo së farëndodhë në jetën e përdishmet tonë politike, reflektohet në mënyrë të drejt për drejt në veçantit tek agjentët e mëdhenj ekonomik që marrin vendime për të investuar për të ardhmen. Okay. Mos harrojmë që investimi është një proces shumë afatgjat dhe që të lidhesh në një mënyrë afatgjat është pak a shumë si martesa. Toj. Në qoftë se ti nuk rron Edhe Edhe sa nuk janë shumë të lumtur. absolutisht, përfundon në divorc, e përfundon në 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 katastrofa hum, dhe përpasoi humbet shtëpinë etj etj, pra prodhon tragjedi në vend që të prodhojë mirëqenie dhe progres. Dhe kjo është arsyeja që një klimë destabilizuar politike është faktori kryesor se shumë nga vendet në zhvillim kanë mbetur në kurtin e mos zhvillimit. E, shumë nga vendet e Afrikës kanë mbetur të pazhvilluara, shumë nga vendet uh, ato që janë emerging markets vazhdojnë që të mbeten të stakuara në atë proces. Në zhvillim, okay. Eksakt, kanë mbetur të stakuar në atë proces pse? Sepse destabilitetet politike prodhojnë gjithmonë pasiguri, siguri, pa pa për të parashikuar për të ardhmen dhe për pasojë, jo vetëm që bizneset në stepen, por nga ana tjetër dhe qytetarët dihet që njëkohësisht ata nuk marrin vendime afatgjata për të investuar dhe për pasoj rritja e ekonomisë bëhet një proces shumë i nga ngadalshëm, i ngadalshëm. Por nga ana tjetër duhet të dallojmë gjithashtu, edhe këtu uh, duhet bëjmë ndoshta një parantezë të rëndësishme, mm -hmm. jo çdo lloj stabiliteti nga ana tjetër është i ndihmshëm për ekonominë. Edhe, pra, edhe kjo është një tezë, eksakt pra, sepse edhe kjo është një tezë, sepse në qoftë se ti kron një një gjendje të një ekuilibri të dobët që i themi ne ne. ka impulse për të vazhduar. Ska impulse për, për, dhe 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 për të vazhduar, eksakt, pra nuk ka reforma, për shembull, pse nuk ka patur uh, investime të huaja të rëndësishme në Shqipëri gjatë gjatë viteve të fundit? Gjatë këtij 6 vjeçare. Gjatë këtij 6 vjeçare. pse nuk ka patur? Nuk është se s'ka sk, sk patur stabilitet politik, ëh, eh, klima politike po, brenda normalitetit, një shoqëri demokratike ka qenë normale apo. Po, 3 muaj. Megjithatë, ishte para 2017-s dhe, dhe tash 3 muaj kanë që po. Domethënë, nuk është se jo. 3 muaj çadra kampingut tani. Në një, në një shoqëri demokratike këto janë të të të, të normale, domethënë, si presionet kështë. demokratike, pres, presionet popullore, protestat, revoltat, poh, janë janë gjëra më normale kur mbahen brenda institucioneve dhe kuadrit demokratik një shoqërie. Kështu që dhe këto lloj presionesh demokratike, këto lloj presionesh publike le të themi, e, okay. Këto prodhojnë ekuilibra apo institucione të reja, të cilat e vendosin shoqërinë në një në një stad më të lartë, mendoj unë. Dhe për pasoj prodhojnë pozitivitet në ekonominë në afatin e gjatë. Por edhe në kontekstin e tanishëm të zhvillimit në, në Shqipëri, sigurisht që kemi një moment një herë para që këto procese po ndodhen në një kohë kur ne kemi edhe zgjedhje, kur ne kemi edhe procese tjera politike, dhe, dhe kjo sezoni nuk është shumë stabil, do të them. e gjithë e gjithë rajoni pra është është një moment të vështirë. Ë, do të, uh, të normalisht është dhe sezoni i verës, sezoni verës dhe për pasojë njerëzit, do të sidomos turistët që bëjnë një bazë rëndësishme tek ekonomia lokale, do të them, sidomos europerëndimorë që përcjellin edhe për, për med media, mund të anulojnë ardhtet e tjera e tjera. Dhe duke qenë një ekonomi një bazë shumë të ngushtë, është normale që efekti i këtyre zhvillime që po ndodhin aktualisht ti jetë relativisht i konsiderueshëm. Normalisht kam përshtypjen unë tani të, të paktën arsye pse po për e ndjejmë se më shumë këtë krizën në, në, aspektin ekonomik është sepse e para për t'i shkuar pas opozitës në këtë moment, le të themi që ta marrim mirë që kemi këta oligarkët që i kanë akumuluar sëmos keshin të gjithën këto duart e tyre. Nga ana tjetër për të shkuar pas qeverisë kemi edhe këta turistë huaj që do trëmbën dhe nuk po vinë edhe këto ditë dhe nuk kemi as kesh as nga jashtë na hyn. Që do të thotë po i shkoj të dyja palëve dhe ndërkohë ne jemi pa lek në xhep. Kështu Në në fakt, do të thonë që të dyja janë të vërteta, argumenta që ju u thoni. E para një që ka një shqetësim në rritje, në fakt edhe nga vetë Bashkimi Evropian dhe ne kemi parë që përhet herë të parë Bashkimi Evropian po bën një kërkesë për të shqyrtuar procedura për ukurime shpublike të cilat janë bërë në mënyrë okulte, siç ishte rasti i aeroportit të Vlorës, Tel Avivin. Oh, po patjetër. Pa te... Po, dhe Komisioni Evropian kërkon për ndërhyrjen e Po BE-ja kërkoi po BE-ja Me sa duket edhe kjo do të jetë ndoshta një presion eksakt, eksakt, eksakt. Sepse Komisioni Evropian për herë të parë bëri të ditur që do të bënte një auditim. Ulejme. Po, do të bënte një auditim për procedurat e prokurimit të ndjekur në rastin e këtij koncesioni. Por ajo që dua të them është që në mënyrë të përsëritur koncesionet ose edhe edhe prokurimin e në Shqipëri, janë konsideruar si Sekunde. procese që kryen në në mënyrë në mënyrë as pak transparente. Më falni që po thaj këtu këtu, por kjo është zhvillim epokal që tregon e para që jemi vërtet, në, në lupën e BE-s tani vërtet, me seriozitet. Në fakt, në fakt kjo kjo ishte ngritur që më parë, që nga deputetët hollandezë, sepse Holanda është bërë një vend që No, po, bë, po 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 na ndjek no po nandjek, po ndjek po na ndjek më nga afër kohët fundit, po prej kohë është fakt Holanda dhe një grup deputetësh holandez që vizituan Shqipërinë e ngritën këtë problem, me sa duhet kanë çuar dhe në Komisionin Evropian, dhe Komisioni Evropian gjatë ditëve të fundit e bëri të ditur që do të bëjë një hetim. Dhe me sa duket çështja u u mbyll akoma pa u hapur fare. Ishte presidenti i ekipit flamurtarë <laughs> në koncension pak. Ai zoti Idrizi, po s'ka lidhje me këtë Idrizi <laughs> këtu. Se ky e donë në qaf në qaf botë do avion. Por si do të thonë që kthejmë edhe një që të themi. Do të bëj shaka me çështën çamë dhe me asnjë lloj çështje tjetër, po seriozisht do të thonë Po të kthemi edhe një herë tek ajo që ju që ju tha, domethënë, është vërtet që procesi i prokurimit publik nuk është një proces shumë demokratik. Pra ndarja e burimeve, ato që i kontribuojnë çdo qytetar, torta është para që kontribuojmë ne ditë për ditë me taksat tona, qoftë drejt për drejta, qoftë në mënyrë indirekte. Dhe gjithë kjo tortë e madhe në fakt është ndarë në një numër shumë kufizuar operatorësh ekonomik, ka një mori studimesh, ka një mori provash që e, e provon një gjë të tillë dhe për pasoj ky lloj koncentrimi shumë i madh i parasë në vetëm pak duor kuptohet që e, nuk është i shëndetshëm për, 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 Por fakti që ne bijem kaq kollaj në, ka në krizë ekonomike, a është edhe çështje kulture? Po, uh, ne nuk uh, nuk kemi një nuancë, një, një nuhatje të mirë për për parat. Shiko, jo, unë mendoj që në, në kontekstin publik, unë them që Shqipëria ka akoma një bazë ekonomike shumë të ngushtë, pra e. ne kemi akoma një ekonomi shumë të brisht dhe përpasoj edhe goditje shumë të vogla ne na japin efekte tepër të mëdha. Për, më për shembull, edhe nëse ndodh një, një krizë jashtë vendit ku ne kemi prurë të mëdha të valutës, kuptoj që kjo jep efektet më njëherëshme në Shqipëri. Kështu që me një bazë shumë të ngushtë ekonomike, çdo lloj faktori do të ndiejë jashtëzakonisht fort dhe përjetohet fort. Dhe e fundit, në Shqipëri akoma roli i politikës është thellësisht dominant, e administratës politike është thellësisht dominant, dhe nuk kemi një stabilitet shoqëror fjalë vjen siç është Italia, po, një vend që, që ka destabilitet politik për herë, por ama jeta vazhdon, ekonomia vazhdon, pse? Sepse institucionet, sepse institucionet funksionojnë, qytetarët marrin shërbime, bizneset marrin shërbime dhe çfarë ndodh në politikën e marrë nuk, nuk dikon, eksakt, nuk dikon drejt për drejt njëri një qytetarit. Kjo që nuk do tek neve. ë, mbaj mend një miku im që merr me shitën e makinave me 23 qershor të 2013-s ndodhen zgjedhjet, fitoi Rama të nesërmen, shit di katër makina që s'te gjasht muaj pas shitur as një vetëm nga entuziazmin gjësiat që tash herë do bëhet nami pastaj sigurisht kaloi një vit ja kthyën ato makina se kishin lekë për të paguar kostot e fundit por kjo është një histori tjetër megjithatë kur vjen pula te kriza më kujtohet qasja që Berisha kishte ku ishte kriza botërore 2008s 2007 2008 ndërkohë këtu erdhi diku nga 2009 2010 dhe ai kishte një qasje krejtësisht agresive ndaj qytetarëve që shpenzone, shpenzone, shpenzone dhe u duk sikur kjo e mbajti pak uh, ingranazhin në lëvizje. Shko, në në atë periudhë në fakt shqip... kishte as kështu krizë politike atëherë le të them. Jo, po krizat ekonomike kanë edhe ata ciklin e tyre. Vetë ekonomia është një lëvizje, lëvizje njerëzore, që shkon nga Go with the flow. Go with the flow, exactly. <laughs> <laughs> kështu që është normale që të ketë këto lloj ciklesh. Okej. Okay. Në çdo vend, në përgjithësi kur ka uh, momente të tilla depresioni, recesioni, rënje ekonomike, rënje entuziazmi ekonomik, rënjë Po, presidenti i shtetit, edhe presidenti i shtetit të bashkuar për shkak se ju bëndë thireë qytetarëve, blini, dilni dhe shpenzoni sa më shumë që të ndihmoni ekonominë. dhe madje ato japin edhe nga një çek ekstra, ose të japin edhe nga një 1000 dollar për të shpenzuar. Po, moto kontare ku rafsha mosu vrafsha. <laughs> po, sjellja e ekonomisë diktohet shumë nga konsumi i qytetarëve. Sigurisht. <clears throat> dhe gati 70% e rritjes ekonomike përcaktohet se çfarë bëjnë njerëzit. Nëse njerëzit nuk blejnë, kuptoha që dyqani nuk shëson, po, ekonomia sigurisht. do të bie. Kështu që por në atë periudhë kanë përshtypjen që ne adoptuam ndoshta në atë kohë edhe disa stimuj të shtuar fiskal. Në që të quajnë rritjen e, e borxhit publik e etj por kjo kjo historia e borxhit publik u bën një histori e përbotshme duke qenë se doli jashtë kontrollit pothuajse gjithë botën gjithë kanë bërë si një alternativë si një si e vetmi alternativë për të ruajtur ekonomin nga nga depresioni nëse bushi e gjeti qeverinë amerikane me surplus edhe la me ca triliona minus dhe do të shkojë akoma edhe më keq edhe më keq se kemi kinezët keni parë gjë akoma se ja, mamë se janë kinezët fat mirësisht ndërkohë ju çfarë sugjerimi do i opozitës së si fillim një sugjerim ekonomik në në kursin e saj politik profesor çka e para një mendoj që situata në Shqipëri është thellësisht politike dhe në fakt në qoftë se ne nuk e zgjidhim këtë ngërç dhe këtë agjent politike do të jetë vështirë për për dhënë e kshil të dhënë një këshill të vlefshëm megjithatë unë them që opozita ka një të drejtë të madhe sepse në qoftë proceset politike në Shqipëri vazhdojnë që të mbeten thellësisht kontestuara kan vazhduar prej kohësh por në kontekstin e zhvillimit të fundit, nëse është vërtet ka e, prova, ka ka incizime, Dosje. ka dosje të mëdha, edhe e, është detyrimi thelpsor principal i qeverisë që këto ti me një procedura të përshpejtuara, ti zbar, ti bëj publike, ti bëj transparente dhe të merren vendime për kancë. Sepse për ndryshe është më së normale që asnjë kundështar politik nuk do pranon të pranonte të futej në një lloj procesi kur e gjithë skema ë, është, është kaq e deformuar, kaq ka qepis, në gupte, në gupte. që pist le të them. Unë kuptoj, unë kuptoj. Kështu që ky është, ky është një e drejtë legjitime opozitës, po për te ultimatume pastaj për për qeverinë, për rrëzim qeveri etj etj, që për mendimin tim mua duket në e të egzageruar, por në, janë të justifikuara shumë nga pretendimet e opozitës. Ndërsa ë ajo që opozita duhet të bëjë është që të gjithë këto procese demokratike ose këto procese të revoltave, le të themi, qoftë popullore apo sido që ti ti etiketojmë, por duhet që të mbahen brenda kuadrit ose kornizave të një, një vendi demokratik. Brenda kornizave të një vendi demokratik. Pra so, ne nuk duhet të lejojmë që vendi të prodhoi destabilitete sociale. Mund ta si parlamenti i Ukrainës që të rrifëshin aty brenda. Mirë, mirë. Eksakt, po, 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 dhe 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 pasojat izolohen brenda parlamentit dhe nuk ka asnjë lloj shqetësimi pas brenda. ringut. Dhe nuk nuk duhet të përcjell, pra ky lloj shqetësimi i madh politik nuk duhet të përcjell tek shoqëria. Me këtë nuk duhet të përcjell sidomos tek investitorët e huaj dhe nuk duhet për cjell uh, fare të kë komunitetin Ndërkom të rëkomtar, kur në shikojmë që Shqipëris po i bojnë presione për gjizat të për... Otit, të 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 Shko, ne i kemi kaluar... Sa i këshu e mbajti u bësht një kë... ashtatë herë kërë minister, që si padashe me këtë mobet? Shko, ne, ne kemi kaluar këtë, ndoshtë atë jemi bërë mjeshtrat të, të terapisë shokut që në, që në vitet në në Me gjitha të ka nevoj për një, ndoshtë për një vërtet një prerje të, të asaj njës të gordiane që e mbanë lidhur të, të, gjendjen politike e Shqipërisë. Unë mendoj që kostoja e më e madhe që ka paguar ekonomia e Shqipërisë dhe shoqëria shqiptare ka qenë politika e keqe që ka qenë mbikëqyrë pra. Pallogaritë 7501 këtu. 7501 pastaj është katastrofë, është drama e madhe që që i rri pengë Shqipërisë dhe ndoshta do t'i rri edhe për një kohë të gjatë. Turbullo kthjello, thot proverbi i lashtë kinez, no, kështu që asgjë s'ka për të gjetur Shqipërinë nga kjo krizë, sigurisht edhe të tjerat dhe do ta çojmë më përpara ekonominë, po po drita e diturisë përpara do të na shpirë, por ja që nuk është gjithmonë ashtu sepse un po për po llogarisja nga gjithë shokët e mi do të mim, dhëtë kem ja 2 a 3 ende në për Tiranë se pjesa tjetër janë kush në Francë, kush në Gjermani, kush në Amerikë. Kam dhe një shok që ka ikur në Çipro, po ai ka ikur për çef dhe një djalë që <laughs> po do të jetojë atje për kënaqësinë e vet, se ishte i pasur, ndërsa një nga çunat e regjis shkojnë në Maltezi, po tenton emigrimin në, emigrimi në vendin më të lodhur të mundshëm të rajonit. Ju ku do kishit emigruar profesor, nëse le të themi mbylletë ai universiteti ku ju jepni mësim? Unë në fakt e kam patur një shans në jetën time që në fillimet e viteve 90 për të punuar në Kombet e Bashkuara, sepse kam fituar një vend. Ky nuk është emigrim, ky është Jo, është për të shkuar për të punuar, por uh, unë në unë në fakt, e, unë në fakt uh, nuk e ndoqa atë lloj karriere sepse uh, ndoqa një karrierë tjetër në Shqipëri me mendimin për ti shërbyer. Në 97-të me kok apo <laughs> ka momente <laughs> por sidomos në kohët e fundit, me të thënë drejtën, shqetësimi apo mirëthemi Dilemat e mëdha janë shtuar edhe Imagjino. Tani Imagino. normal që nuk un nuk zgjeth më sepse un e kam ndërthurur i dhon tim edhe familjen time, por uh, mendoj që është vështirë për t'i dhënë një shpresë brezit të ri, në qoftë se ne vërtet nuk përpiqemi të gjithë ta transformojmë ta ndryshojmë Shqipërinë. Uh, Ësht fatkësi që e kuptoj që ngjanse thirre për Rilindasë, si, po Uh, në fakt rina shmentale për përdorimin e tem tjetër. Në çonse në, se, në ne uh, nuk arrim që të japim vendi qetësinë e duhur, stabilitetin e duhur, nuk arrim të kemi mirëkuptim me njëri tjetrin. Mm -hmm. Brenda brenda atyre lojra normale demokratike që zhvillohen në çdo vend, uh, uh, brezi i ri do të do të na braktis. Dakor, ama do të një fatkeqësi. Çështja është që Chelsea dhe Kashës i ka kryeministri uh, i vendit Zoti Edirama. Nëse ju për një moment apo për një trill të fatit jeni këshilltari i tij ekonomik. që nuk e di kush është ai këshilltari i tij ekonomik, po do e zbulojmë. Ti që ka A nuk ka. Dhe që ka një ushtri me median, kështu që merren me, me punën me këshë është sa ti. Ato e kanë të mirë, me thënë drejtë, mos i bëjmë. Po pra, po pra, po nuk. Për të gjitha vë, se... ai do të kishte më mirë që të kishte një një mori me këshilltar ekonomik për dhe cool, në... <laughs> të thënë. Po për të cool, është to cool for school. <laughs> do ishte varianti. Ju çfarë do e këshillonit, si do e këshillonit, çfarë i sugjeroni të bënte në mënyrë mediatike kjo ministri i vendit. Jo në nivel politik, në mënyrë mediatike, në mënyrë mediatike duhet të japë të zgjidhje këtij ngërçi sepse situata ata ne kuptojmë që prej muajsh po vazhdon që të jetë jashtëzakonisht negative. Ender. Ender dhe dhe ndoshta edhe mund të përketësohet kjo. Ja pra zgjidhje, se... u hapën sa partitë të reja Kjo nuk është zgjidhje, e dimë këtë gjë, <laughs> por ai duhet duhet mendoj seriozisht për të dhënë një zgjidhje këtij problemi, sepse okay. në qoftë se nuk ka një zgjidhje politike, situata edhe një qoftë ekonomike dhe sociale do të do të përketësohet. Dhe e dyta pastaj, këshilla më miqësore është që kryeministri që u thon shumë në provendet e botës, Në të mos shkoj për të bërë ekspozita, por shkoj për të takuar firma, për të takuar investitorë, për të sjellë dhe për të hapë vende pune, sepse vetëm një shpresë dhe vetëm një alternativë janë investitorët që krijojnë vende pune, vende pune cilësore, vende pune me paga të mira, sepse vetëm kjo do ta shërojë ekonominë. Përndryshe, ekonomia do të vazhdojë që të mbetet me fason, me një industri të madhe slavish, me call center, me me paga 300.000 mijë lekë. Dhe, dhe ekonomia kurr nuk do të jetë kurr, nuk do të jetë fytyra moderne e asaj e, ekonomie që ne presim dhe shoqërie që ne presim. A jemi këtu në një farë Vietnamit, Tajlandë, no, të Europës, ku fa, kemi vetëm këta de, de facto kshu jemi. De facto ne konkurrojmë me Bangladeshin, Apo. de facto ne konkurrojmë me Sri Lankën, konkurrojmë me me Vietnamin, sepse ne konkurrojmë kushtet akoma më e lirë. Pra nëse italiani thotë unë e gjej në Bangladesh me 0.5 me 50 cent, cent atëherë investitori shqiptar konkurron ta marr me 47 cent. Kamon, kjo është një një fushë betejë Për ndetur i varfër, për ndetur i varfër, jo fush betej për, për të shvjulluar për të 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 parë. Absolutisht është humur. Absolutish Kje e kinesë dhe atje që... Exakt. Pu, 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 pu. Bëll të i lejtë bëjnë nga dy fëmije dhe mbaroj. U ullë ako më shumë kërë punës. Në një nga investitorët që ikën kënë Malzi, fjale o vjena, apo që ikën kënë apo që i Macedoni, apo kënë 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 në Serbi, do shkoj kërë dhe ta marrë dhe në Shqipëri. Pse duhet që gjithë investitorët serios dhe investitorët e mëdhej, atë kuqishëm, dhe ata që po në industrinë në vlenë e lartë, industrinë në vlenë e lartë shtuar të industrisë, ata që prodhojnë uh, pjesë inxhinierike etj etj, të cilat sigurisht që kanë duke patur vlerë të lartë shtuar, kanë mundësi të japin paga më të larta. Dhe vetëm kjo bëhet premisë dhe bazë për të garantuar një Edhe një shoqëri kohezive, sepse krijon një klasa të mesme. por dhe ato janë motori që mm. si kanë që që kanë lekë për shpenzuar, Ata janë motori, ata janë motori i rritjes ekonomike, por dhe shtrati i stabilitetit social dhe demokratik shoqërisë. Megjithatë tani në këto momente diskutimi është në parim, mendoni se do ketë një reflektim dhe cili duhet ai reflektim në shifra i kësaj që po ndodh aktualisht në fund të këtij viti fiskal. Ëh, e... Unë mendoj që nuk ka nuk ka dyshim që rritja ekonomike nuk besoj që do të realizohet në në nivelet e parashikuara. Wow, për një më ekonomike këtë po pritet. Për... ekonomin, për ekonominë. Për më, tëpër... e, për... <laughs> për për më tëpër që edhe vetë në fakt Fondi Monetar Ndërkombëtar ka ka filluar që të jetë disi më skeptik, edhe Europa nuk është ekonomia e Europës, nuk është ashtu si duhet. Ne kemi edhe vizat deri. Por në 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 ne nuk e kemi, ne nuk e kemi të keqën për dyrën, ne kemi të keqën nga brenda vetes tonë. Në fakt edhe gjarëpri të ardhurat brenda, gjar brenda gjithmonë. Në gjithmon. fakt edhe të ardhurat fiskale nuk është janë realizuar gjithmonë, ne kemi parë për shkak edhe mm -hmm. vitin e kaluar që ka qenë vit më normal le të themi, të ardhurat fiskale kanë qenë përsëri rreth 6-7% po në planen. Qyot, nuk quet, nuk quet, nuk quet, <laughs> se ishte, ishte tigri ata që mos... qeverisin sot e kanë motor për qatë dhe së no dhe kjoj për shtatë dhe farë mirë. Një pyriti për profesorin Patozi është turbulo apo këthjelo? Uh, <laughs> Fatosi në fakt e ka shpërur qëndrimet e veta që në që në fillimin e, e po kundër bashkisë së politikë sepse exact, se humbi vendin ose kishte vegjë parimore. Eksakt, pra ai duhet pra nëse e kishte vërtet parimore duhet të vazhduar aksionin. Ai kishte bërë po partijë atëherë. Duhet të vazhduar aksionin politik në mënyrë krejt natyrshme. Ndërsa ndërsa si dalja tani unë nuk kam asnjë gjë kundër, do të thonë okay. në demokraci normal se cili ka drejtë të provojë shansin e tij. partia nuk është drejtë shumë po. Jo, problemi është që a do të kenë shans apo jo, mund të kesh edhe një vit parti. Problemi është që këto partitë nëse nuk prodhojnë asnjë lloj produkti Në këto bëhen bëhen kavje, bëhen gjëra të pa pa dobishme për për, për shoqërinë. nëse ne kemi parë në industrin tonë, ne nërsa... kemi fabrika, kemi bar kafe, kështu që e njëjta gjë është. <laughs> Eksakt, pra, nuk pra do, do, të ngelen, dhe, do, do të ngelen, do të ngelen. Eksakt, do ngelen kështu si ato kioskat e lanës së dikushme, por pa prodhuar asnjë gjë për për shoqërinë. Megjithatë, është në të drejtën e tij që të të jap një kontribut ashtu siç ai mendon. Profesor, një 18-25 vjeçar sot që po i ndjek në këto momente, duhet vazhdoj të përpiqet të investojë në Shqipëri apo të çaj me natë? Shiko, ë, uh, mbajnë një përgjegjësi për këtë që po thoni? Uh, sigurisht që duhet mbajnë një përgjegjësi sepse në fund fundit kjo është ky është vendi ku ne kemi kemi lindur, është vendi ku ne mendojmë që të, ndërtojmë të, të ardhmen tonë. Dhe Shqipërinë në qofë se do të abraktisim gjithë, pastaj, uh, atëherë ne nuk do të presim që këtë vend ta, ta ndërtoj dikush. Fatkeqësisht këshu ka ndodhur në histori, fatkeqësisht me sa kanë parë unë edhe me asa e njohun historinë, uh, edhe elitat e mëdha, elitat aristokratike të shoqërisë tonë të dikurshme, i kemi importuar. E kanë, e ndërtuar, e kanë ndërtuar uh, mirëqenjen e tyre, kanë investuar pasurinë e tyre në për Stamboll, Saraj dhe Stamboll apo në vende të tjera dhe shumë pak i kanë lënë trashëgiminë Shqipërisë. Në ne vazhdojmë me të njëjtën lloj sjellje, kam përshtypjen nuk do t'i lëmë gjë, një trashëgimi të mirë vendit tonë. Dhe këtë mm. besoj që e kemi detyrim. Uh, në fund të fundit zgjidhjet uh, nuk janë duke braktisur vendin, zgjidhjet janë duke bërë presionin e dur tek politika, njerëzit e politikës nuk janë njerëz të, pa, uh, të pa të pa sënushum, në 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 fund në njëri, njëri, një të pasionueshëm, eksakt. Madje në një ishte të vrar, po hajde. Kemë në dorë edhe votën, kemi në dorë edhe votën tonë, kemi në dorë që të sillemi në mënyrë që të ndërtojmë një shoqëri uh, civile apo të kemi më një shoqëri civic uh, që të që vërtet të ushtrojmë presionin e dorë. Civic, civic duhet të ju po për përshëndesim. Po për, përshëndesim me këtë rast e përshëndesim gjithashtu. Përshëndesim. Për, për, Profesor Selamiu, faleminderit shumë. Kënaqësi për çdo përgjigje. Mos duhet kisha thënë profesor Xhep po Selamiu unë tingëlloj me Selami Kolojin as një lidhje jo. Do ai përshëndet si ndat Selamiu. Faleminderit shumë për kohën dhe për përgjigjet tuaja miq të dashur. Do kalojmë në një shkëputje të vogël publicitare dhe pse prit një sekondë ishte në Keni një talent të fshehur ju? Ëh, vetëm librin s'ka më asnjë talent. Zdini? Dini shkruani? Okej. U kryu pas pak miq të dashur shkëputje e vogël kemi dy goca shumë të bukura vetëm për ju.